Mirë se erdhët në këtë seksion ku do të mësojmë mbledhjen, zbritjen dhe shumëzimin e numrave decimal. Derisa në seksionin paraprak kuptuam se çka është vendi decimal, tash do të shohim se si të mbledhim, zbresim apo shumëzojmë numra decimal. Pra le të fillojmë dhe të shohim se çka do të bëjmë po të kemi 6.5 plus 7.3. Para se të zgjidhim këtë problem, ty e them se mbledhja, zbritja dhe shumëzimi numrave decimal është shumë ngjashme me operacionet përkatëse për numrat e plot, të cilat i kemi zhvilluar më parë. Prandaj, ne nuk do të bëjmë shumë shembuj këtu, sepse nuk do të ketë shumë dallime nga mbledhja, zbritja dhe shumëzimi numrave të plot. Për të vazhduar problemin e filluar, do të bëjmë veprimet të njëjta si deri më tash. Do të rendisim numrat në mënyrë vertikale, duke i rreshtuar sipas presjes dhjetore. Pra, 6.5 sipër dhe 7.3 poshtë ti. Shtojmë shenjën plus dhe fillojmë si gjithmonë nga kolona e djathtë ku kemi 5 plus 3 që bëjnë 8. Tetëshën e zbresim poshtë. Vazhdojmë në kolonën fëqinje majtas ku kemi 6 plus 7 që bëjnë 13. Keni kujdes gjatë mbledhjes së numrave decimal. Ju rreshtoni numrat sipas presjes dhjetore dhe atë presin e zbritni poshtë. Në rastin tonë fitojmë rezultatin 13.8. Në kuptimin e plotë të fjalës, procesi i mbledhjes është tërësisht i njëjtë si më parë, por që këtu keni presin dhjetore, sipas së cilës numrat duhet të rreshtohen dhe në atë drejtim vendosim në rezultat presjen dhjetore. Asgjë speciale dhe asgjë e vështirë. Le të shohim po të kemi 17.3 plus 9.7. Mirë. 17.3 plus 9.7. Prap shkruajmë numrat sipër njëri tjetrit duke i rreshtuar nga ana e djathtë sipas presjes dhjetore. Pra 17.3 lart dhe 9.7 poshtë ti, duke i rreshtuar sipas presjes dhjetore. Vazhdojmë të mbledhim numrat. 3 plus 7 bëjnë 10. Prandaj shkruajmë poshtë 0 dhe 1 e vendosim sipër kolonës fëqinje majtas. Në kolonën e ardhshme kemi 7 plus 9 që bëjnë 16 plus 1 nga mbetja bëjnë 17. Zbresim poshtë 7 dhe përcjellim në kolonën fëqinje majtas 1-shin. Në fund kemi 1 plus 1 që bëjnë 2 dhe 2-shin e zbresim poshtë. Si që thash, zbritni presin dhjetore drejt poshtë dhe shohim që rezultati është 27.0, që është njëjt me 27. Pra, proces tërësisht i njëjt me mbledhjen e numrave si më parë. Fillojmë në kolonën e djathtë, bartim mbetjet në kolonat fëqinje majtas dhe vazhdojmë kolon për kolon derisa të përfundojmë. Zbresim presin dhjetore drejt me rreshtimin prej nga fitojmë rezultatin përfundimtar. Le të vazhdojmë me disa probleme të zbritjes. 15.7 minus 11.3. Rreshtojmë numrat sipas presjes dhjetore, njërin sipër tjetrit, 15.7 dhe 11.3 dhe shenjën minus anash. Fillojmë nga kolona djathtë ku kemi 7 minus 3 që bëjnë 4. Numër këtë të cilin e zbresim poshtë. Vazhdojmë në kolonën fëqinje ku kemi 5 minus 1 që është 4 dhe të cilin e zbresim poshtë. Në vazhdim kemi 1 minus 1 që bën 0, prandaj 0 nuk kemi nevojë ta zbresim poshtë. Kalojmë presin dhjetore poshtë, drejt sipas rreshtimit dhe shohim që rezultati përfundimtar është 4.4. Është e qartë se 15.7 është afër 15-shit dhe 11.3 është rreth 11-shit. Ju e dini se 15 minus 11 është 4. Prandaj rezultati fituar 4.4 është i saktë. E gjithë kjo ka kuptim. Shembulli i fundit për mbledhje dhe zbritje që do ta bëj do të jetë 28.4 minus 4.2. Njëjtë shkruajmë numrat sipër njëri tjetrit të rreshtuar sipas presjes dhjetore, 28.4 dhe 4.2. Kalojmë në kolonën e djathtë ku kemi 4 minus 2, që është 2.
zbresim 2-shin poshtë dhe vazhdojmë në kolonën tjetër, 8-4, 8-4 bën 4, zbresim 4-shin poshtë dhe në kolonën e fundit kemi 2-0 që bëjnë 2. Zbresim 2-shin poshtë dhe presim 10 ore në drejtimin për katës, nga shohim se rezultati është 24.2. Dhe kjo ka kuptim se filluam dikutet 28-shi dhe zbritim numrin e afërt me 4. 28-4 bëjnë 24, prandaj rezultati 24.2 ka kuptim plotësisht. Më tutje do të shohim shumëzimin e numrave dhjetor. Në vërtet bëm pak probleme për mbledhje dhe zbritje, sepse këto janë vërtet të njëjta me mbledhjen dhe zbritjen e numrave që kemi mësuar më parë. Ju duhet vetëm të rendisni numrat sipas presjes dhjetore, dhe procesi më tutje është plotësisht i njëjtë me atë që kemi mësuar më parë. Në fund, vetëm zbritni presjen dhjetore në drejtimin e saj, në rezultatin përfundimtar. Edhe shumëzimi do të jetë plotësisht i njëjtë me atë që kemi mësuar deri më tash. Le të shohim se çka do të ndodhë po të kemi 4.2 herë 2.3. Shkruajmë numrat vertikalisht si zakonisht. Harroni tërësisht presjen dhjetore tash për tash. Le të shumëzojmë këta dy numra, sikur të mos kishin fare presje dhjetore. 3 herë 2 bëjnë 6, 3 herë 4 bëjnë 12. Zbresim 12 poshtë, kalojmë në kolonën majtas, duke mos harruar të shtojmë 0 në kolonën e partë tek rezultati. Dhe vazhdojmë, 2 herë 2 bëjnë 4, dhe 2 herë 4 bëjnë 8. Zbresim 8-shin poshtë, prandaj përfundua me shumëzimin si kurse e kemi bërë edhe më parë. Vazhdojmë të mbledhim numrat e fituar nga shumëzimi. 6+0 është 6, 2+4 është 6, dhe 1+8 është 9. Dere më tash, ne e zhvilluam detyrën tërësisht si që kemi bërë më parë. Ne asë që shikuam se çfarë ndodhë me presin dhjetore. Por, këtu ka një ndryshim. Tash do të shohim se çfarë duhet bërë gjatë shumëzimit të numrave decimal, për ndryshim me shumëzimin e numrave të plot. Krejt që ka duhet të bëni, është të numroni krejt decimalet pas presis dhjetore të dy numrave që shumëzohen. Në rastin ton kemi 2 decimale pas presive dhjetore. Pra, 2 decimale pas presjeve dhe dhjetore. Kaloni në rezultatin e fituar dhe filloni nga numri i skajshëm i djathtë, ku për fillim po vendosim presjen dhjetore. Si pas decimaleve, pas pikës dhjetore, që në rastin tonë është 2, kalojmë për 2 vende majtas me presjen dhjetore, 1 dhe 2. Shohim se rezultati përfundimtar është 9.66. Prandaj, gjatë shumëzimit të numrave decimal, ju bëni veprimet normale si më parë dhe në fund, numrani decimalet pas presjeve dhjetore të dy numrave që shumëzohen. Nga rezultati fituar, filloni në anën e djathtë dhe kaloni aq pozicione nga majta. Në rastin tonë, ne kaluam 2 pozicione majtas me presje dhjetore, pre nga fituam rezultatin 9.66. Do të shqyrtojmë vetëm edhe një problem, 4.36 her 5.1. Përsëri rreshtojmë numrat si për njëri tjetrit, duke i rreshtuar djathas. Këtu, për ndryshim nga mbledhja kur numrat rreshtoheshin si pas presis dhjetore, numrat rreshtohen nga ana djath, sepse këtu nuk zbresim poshtë presin dhjetore, si kurse bënim të mbledhja apo zbritja. Filojmë shumëzimin si gjithmonë. Një her 6 është 6. 1 her 3 është 3, dhe 1 her 4 është 4. Kalojmë në kolonën fëqinje majtas, zbresim një 0 poshtë, dhe vazhdojmë. 5 her 6 bëjnë 30. Zbresim 0 poshtë dhe 3 si për si mbetje. 5 her 3 bëjnë 15, plus 3, 18. Zbresim 8 poshtë dhe 1 ngrisim si për në kolonën fëqinje majtas. Tash 5 her 4 është 20, plus 1 nga mbetja, 21.
Tash le të mbledhim numrat. Gjasht plus 0 është 6. 3 plus 0 është 3. 4 plus 8 është 12. Shkrujem 2 poshtë dhe një simbetje në kolonën fëqinje majtas. 1 plus 1 është 2. Dhe në kolonën e fundit kemi 2. Fituam numrin 22236 dhe derit më tash ende nuk kemi punuar me presin dhjetore. Numrojmë decimalet pas presis dhjetore. 1, 2 dhe 3. Kalon në rezultat nga ana e djathtë për 3 pozicione majtas. Një, dy, tre. Pra nga fitojmë rezultatin për përfundimtar 22.236. Prandaj kur shumëzoni numrat decimal është tepër e thjeshtë, ju vetëm shumëzoni numrat si zakonisht duke haruar presin dhjetore tërësisht. Në fund, kur të keni arritur të rezultati përfundimtar, vetëm numroni decimalet pas presis dhjetore dhe kaloni po aq vende nga e djatha e rezultatit në të majtë. Kështu do të fitoni rezultatet e duhura.